Qysh be nuk pju vjen marre, burrat ka 30 vjet, 40 vjet, shkoni komentoni videot e femnav që folin për temat femnav. Nuk është problem veç te Elona, krejt influencerkat ose tiktokerët shqiptare që janë femna, komentet negative mas shumë ti kanë nga burrat 30 vjet, 40 vjet, që nuk kanë qa me bo tjetër sen përveç me shku mi komentu videot e femnav që folin temat grave. Ti kok që njeri familjar, pas ke fëmi, mdo këtë grush, ka mërë bos miru me fëmi to, me gruan tonë, me senin tua, mos hajde me komentu videot grave që folin temat grave, që ti nuk jena të bot hiq. Krejt tiktokerkat kanë më konë dakord me mu me qëtë sen, se krejt hejterat më të mëdha i kanë burra, ej. O burra pleq, keni lujt krejt. Shko më rekomenton naj video të naj mekanika, naj baushtela, naj sen, pun të burra, mos hajde mi komentu grave këto që apo. Ka. Unë e baj një video dhe që më komentojnë burrat, ajtë okej, amo grave që ju komentu burrat jeni bo mazik, nuk ju ka hije, as keni pak turp ose respekta. Renin kafe aty ton ditën me një makiato ka 5 orë renin kafe dhe s'keni qa bani, tani komentoni qështu. Gratë folin temat grave, burrat komentojnë atë janë këne, janë këne, po e këni more, shkoni prej naj drua, shkoni në gjueti, bani senet burra, bo busa. A qëta njerëz, qëta njerëz të kallzojnë burrni, qëta njerëz na thojnë ju se një burra, ju nuk jeni kështu, qëta njerëz që mirë në me të sene.